Qëndrimi i Shqipëris kundër rezolutës o Dik Martit e cila implikon Shqipërin dhe Kosovën në trafik organesh gjatë luftës o UQK-s, ka vënë në luvizje edhe kuretare në kuvendit Lindita Nikola. Pas letrës e Kryeministrit Rama, Nikola i ka dërguar një letër krye parlamentarve të shteteve antare të kshilit Evropës, duke kërkuar në bështetje në tyre për korrigjimin e asaj rezolute, që kuretarja kuvendit e ka cilësuar si gabim tragjik. Shpresoj shumë në bështetje në tuaj personale të antarve të parlamenti tuaj, si dhe antarve të delegacioni tuaj në asamblem parlamentare të këshillit të Europës për korrigjimin e këti gabimi tragjik dhe Shqipëris dhe Kosovës, pasujat e të cilave vazhdojnë të dëmtojnë një vetëm dy vendetona, por edhe të drejten e të vërtetën, si dhe mjë e pashe në rajon e më gjerë. Duke në të njëjtë në retorik të kure Ministrit Rama, Nikola i ka kërkuar këshillit e Evropës të veproj për të rikëthyër besimin të kërganizatat në Kjo nuk është vetëm një kërkes për të drejtën, të vërtetën dhe dignitetin e Shqipëris dhe Kosovës, por edhe për kredibilitetin e organizatave politike në dhe vlerat që ato përfajsojnë e mbrojnë. Rezoluta e kuvendit të Shqipëris, i bëndiri asambles parlamentare të këshillit e Evropës, të artoj një raport vijues mbi rezolutën e dik martit, duke i konsideruar të pa vërteta, të pa argumentuara, të pa bazuara akuzat për trafikim të organeve njërzore në Shqipëri dhe Kosovë.